Mobilimi i vilës numër 4 presidenciale është dhurata më e fundit që kryeministrin e ikje Sali Berisha ka menduar për kreun e shtetit Bujar Nishani. Pas disa fondesh të akorduara më parë me qëllim rikonstruksioni, ky i fundit është rreth 27 milion lek, duke e quar kështu shumën totale që kryeministri Berisha ka akorduar për vilën numër 4 në 127.4 milion lek. Shumë kjo jo e vogël. Vendimi numër 499 në datë një korrik 2013 për një shtes fondi në bugjetin e vitit 2013, miratuar për drejtorin e shërbimeve qeveritare për mobilimin e vilës numër 4 në Tiran, është botuar me njëherë në fletorën zyrtare, çka do të thotë se ka hyrë në fuqi me njëherë. Si pas vendimit, parat për mobilimin e vilës do të jepen nga fondi kontingjencës parashikuar në bugjetin e vitit 2013 dhe Ministria e Financave dhe Drejtoria e Shërbimeve Qeveritare angazhohen për zbatimin e këtij vendimi. Ky është fondi i tretë që akordohet për këtë ndërtesë. Pasi shuma e parë, e cila shërbeu për rikonstruksionin e plot të vilës numër 4, mbante shumën prej 51.6 milion lekësh. Më pas ajo u vijua me një shtesë tjetër fondi prej 48.8 milion lekësh. Vila numër 4 është ndërtuar rreth viteve 1960 dhe ndodhet brenda territorit të Pallatit të Brigadave në afërsi të liçenit artificial. Ajo ka një sipërfaqe prej 520 metra shkatror, ku me gjithë ambientet e pishinave dhe taracave shkon rreth 900 metra katror në të gjithë hapsiren e saj. Banorët e fundit që kanë jetuar në këtë ndërtes, ka qenë familja e presidentit Mojsiu, ndërkohë që presidenti pasues Bamir Topi preferoi të qëndronte në rezidencën e tij personale.